fal qendrë solidariteti dhe avancimit familjes Jusufi sot më 31 ngusht i dorëzon qelsat e shtëpisë së ri, krye familjarit të shtëpisë Gani Jusufi. Pra, pikrisht jemi pra inaugurimit të shtëpisë së re për familjen e Gani Jusufit, tonë në fshatin Toratis, dhe në emrin tim personal, në emrin SAS të Austrisë, dhe në emrin gjithë korpusit SAS, nga gjithë Evropa ku punoj dhe veprohem, me lejonin të adresoj qilësin për shtëpinë e re Gani Jusufit. Gani, ta gëzoni me familje, me zotë mirë, përnoni. Për familjen Jusuf janë dy festa, festa hyrjes në shtëpi të re dhe festa e Kurban Bajramit. 15 prilli ishte dita ku zyrtarisht u vëngur themeli shtëpis së familjes Jusufi. Përveç qendrës solidaritetit dhe avancimit, kjo merit shkon edhe për diasporën që sa në vellës të Austrisë, donatorë të tjerë vendës e shumë për krahas të tjerë që kanë dhënë kontributin e tyre që kjo familje nga fshati Corrozis të bëhet me shtëpi të re. Muhamet Kurtishi nga Qendra Solidaritetit dhe Avancimit në Preshev, para të pranishmëve lezoi rrugëtimin e projektit Strehimi, që nga vënja e gurthemelit e gjeri më sot në finalizimin e shtëpisë. Të nderuar miq, bashkëdhëtar, donator, qytetar, imam i fshatit, përfaqësues të bashkisë lokale Corrotic, bashkëvendas të familjes Jusufi, më lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të organizatorit të këtij evenimenti të ju uroj mirëseardhjen tuaj duke ju falemnderuar për kohën e ndarë, por edhe kontributin e dhënë në realizimin e projektit Strehimi. Gjegjësisht pjesëmarrjes suaj në ndërtimin e shtëpisë së familjes së Gani Jusufit nga fshati Corrotic. Ndoshta për familjarët kjo ka qenë ëndër e kahmotshme, mirë po kontributi juaj dhe angazhimi ynë i përbashkët këtë ëndër e bëri realitet. Në emër të organizatorit pra Qendrës së Solidaritetit dhe Avancimit, më lejoni që të përshëndes vëllezrit tanë përfaqësuesit e Qendrës së Solidaritetit dhe Avancimit nga Vellësi i Austrisë si bartës kryesor të projektit, të cilët na kanë nderuar me prezencën e tyre fizike, përfaqësuesit e kompanive dhe bizneseve lokale që asnjërin prej jush nuk mund ta veçoj. Pasi kontributi çdo njëri të ka vlerën dhe peshën e vet, pa harruar edhe kontributin e medias lokale siç është televizioni Aldi, që na ka mbështetur medialisht që nga fillimi i realizimit të projektit. Qendra Solidaritetit dhe Avancimit në kuadër të projektit Strehimi tashmë ka realizuar ndërtimin e 12 shtëpive në komunat e Preshevës dhe Bojanocit, ku sot jemi grumbulluar solemnisht të bëjmë pranim dorëzimin e shtëpisë së fundit. Fal angazhimit të çdo njerit prej jush dhe shumë kujt që ndoshta fizikisht nuk janë në mesin ton, pra mërgatës son shqiptare në botën e jashtme në Austri, Zvicër, Gjermani, Belgjik, e gjithë që pëndojnë ka fshatën e gojës nga familjet e tyre për t'ja mundësuar familjeve tjera në nevoj për ballimin më të lehtë të sfidave dhe vështërsive që janë prezente këtu në Lugin. Nuk mund të mos e përmendim edhe kontributin e bizneseve tona lokale në Lugin, që bashkarish po arrim t'ju dalin në ndim shtresave më të prekura ekonomikisht dhe në aspekte tjera, si atë social, shëndetësor, moral e tjera. Të menaxhojmë situata dhe kushtet të vështira jetësore, duke u azbutur sa do pak gjendjen e tyre të rënduar në të gjitha aspektet. Ëndra familjes Jusufi nga Corrotica, por edhe shumë familjeve tjera në Lugin të Preshevës, fal kontributit tuaj dhe angazhimit ton të përbashkët po bëhet realitet. Angazhimi i qendrës son është i shtrirë në disa fusha, ku përmes projekteve të shumta, po sanojmë gjendjen e vështirë të shumë familjeve nga Lugina e Preshevës, gjegjësisht komunat e Preshevës dhe Bujanocit, pasi Medvegja geografikisht po na pamundson përfshirjen në aktivitetet tona. Të drejtat njerëzore për jetesë, për të ushqyer dhe edukuar janë të drejtat elementare të njeriut. Nevojat e familjeve skamnore nuk konsistojnë në atë që vetëm ka nevojë për ushqim dhe edukim, por ngushtë lidhen me ndërtimin e një familje të shëndosh, e cila është e varur me ambientin ku ajo familje jeton.
e vështruar në mikrokosmos kur ambienti, shtëpia ku e kalojnë pjesën më të madhe të kohës dhe zhvillojnë veprimtaritë kryesore familjare, nuk është në nivelin e duhur dhe nuk i plotson as për së afërmi kushtet elementare të banimit. Atëherë, kjo ka ndikim të drejt për drejt edhe në zhvillimin e një familjeje, ndërsa në makrokosmos edhe në zhvillimin e një shoqërie. QSOA ka identifikuar në teren që ambienti dhe perspektiva personale dhe kolektive e njerëzve, familjeve, janë faktor kryesor për marrjen e vendimit për të jetuar në atë vend, apo për të shpërngulur në vende tjera, në kërkim të një jete më të mirë. Duke patur parasysh këtë faktor QSOA që nga viti 2009, si organizat ndër të parat në trojet shqiptare, ka lansuar si projekt të vazhdueshëm dhe profesional projektin Strehimi. Karakteristike këtij projekti është nxitja dhe solidarizimi i bizneseve lokale, që përveç diasporës son përmes donacioneve në mjetet financiare, bizneset tona lokale luajnë një rol kyç gjatë ndërtimit të shtëpive për familjet e pastreha, duke dhënë kontributin e tyre në formë të ndryshme, forma financiare, dhurimin e materialeve dhe artikujt tjerë të nevojshëm, apo duke ofruar shërbimet të zanateve të ndryshme me të cilat ato merren. Me kuptimin e plot të fjalës, ky projekt i ngjan në një joint venture, që në mënyrë të harmonizuar funksionojnë të gjitha hallkat e bashkëpunimit të gjithë pjesëmarrësve në këtë projekt. Me dorëzimin e kësaj shtëpie, familjes përfituese, ne jemi të bindur që nuk po përfundojmë projektin Strehimi. Pasi në teren ekzistojnë edhe shumë familje që kanë sfidë jetësore problemin e akomodimit. Ne do të angazhohemi që ky projekt të realizohet edhe në të ardhmen. Familja Jusufi këto ditë ka dy festa, njërën me rastin e hyrjes në shtëpi të re dhe tjetra festa Kurban Bajramit. QSOA i dëshiron shfrytëzim të mirë për shtëpisë së re familjes Jusufi, që të jenë të lumtur gjithmonë në atmosferë të ngrohtë familjare. QSOA falënderon të gjithë kontribuesit, donatorët, mbështetësit e projektit, duke lutur Zotin fuqiplot që ta shpërblej kontributin e çdo njërit që ka marrë pjesë në realizimin me sukses të këtij projekti. Xheladin Bajrami, kryetari i Qendrës Solidariteti dhe Avancimit në Vendet të Austrisë, familjes Jusufi i uron shtëpinë e re dhe thosë se diasporës do ndalet më kaq, sidomos diaspora në Austri do të mbështesë akoma projektet e tilla. Faleminderit, përshëndetje juve media si një donator kyç që mbështetni rregullisht QSOA-n. Faleminderit Muhammed për fjalën. Të nderuar, të pranishëm të nderuar vëllezër e motër, motra në vendlindje, më lejoni që në emrin tim personal dhe në emrin e stafit të QSOA-s nga Austria të përcjell urimet, përgëzimet dhe kënaqësinë e veçantë me rastin e inaugurimit të shtëpisë së re të familjes së Gani Jusufit këtu pranë në fshatin Corratic. Njëkohësisht, siç e përmendi edhe Muhameti, me kënaqësi të madhe mora rrugën e gjatë nga Austria, vetëm që sot këtu me ju, me donatorët nga vendlindja dhe me donatorët pikrisht nga Austria, veçanërisht nga Velsi Austrisë, që kanë kontribuar në një formë apo në formën tjetër me mjetet e tyre për të përkrahur projektet e QSOA-s, projektet e gjithë korpusit QSOA-s, mirë po në veçanti këtë rast projektin e Strehimit. Atëherë ne morëm përsipër ta morëm projektin më të madh që e implementon QSOA-ja në këto troje tona, projektin e Strehimit. Pra, falë donatorëve nga Austria, pikrisht nga Velsi, të cilët na kanë mbështetë me mjetet tyre financiare dhe ne propozuam QSOA-s në Preshev, stafit të QSOA-s në Preshev, që ta marrë për obligim ta implementoj projektin e Strehimit pikrisht familjes së Gani Jusufit, kurse QSOA-ja e Austrisë mori pra përsi për financimin, me çka jemi plotësisht të kënaqur, ku 80% QSOA-ja e Austrisë pikrisht kompanitë të ndryshme, bizneset të ndryshme, bashkëdhëtarë të ndryshëm, njerëz të vëllezërit të mirë kanë ndarë nga të orat e tyre atë pjesën, atë që kanë pas mundësi për vendlindjen, duke kthyer gjithmonë me shpirt e me zemër nga vendlindja.
me përgjësit për lotë them se një të vazhdojmë të përkrahim që se hanë dhe projekte tjera, edhe të strehimit, edhe projekte tjera, dhe me knaqësi të veçantë, ju them të gjithë dhe të pranishëm këto, Allah ishtë për bleftë. Ne mbështetimi dhe jemi të mbështetër vetëm të Allahu një qofshim falë tina, për të lanë vepra pas veti, për të ndimuar këtë popull të varë për një përshëndetje të veçanë për gjitha kompanitë që përnoj dhe veprojnë në vetë të astrisë, vjen keqë për emra se jonë shumë, ne do të vazhdojmë, ata do të vazhdojmë të mbështesim. Më lejoni t'ju thrasë gjithë juve të pranishëm këto edhe diaspore shqiptare ku do që është. Vetëm të bashkuar mund të arrim qëllimet tona, vetëm me kontribute humanitare, veprat humanitare janë veprat të shenjta, të përnojmë të jetë një ndim sa do simbolike aja është dhe mbetet si një vepër historike. Sot këto në shtëpin e Ganiut janë mira ero si e ceka të kontribuar apo të donatura pranë qësasë në velcë, gjitha proktojnë djërësët e gjithë bashkëtarëve tanë. Me qenë se ka kontribuar edhe qësaoja e Zvicrës, edhe qenë dhe tira në kanë përkra, por një punë të palodhshme që duhet aceki, pa tjetër e ka bërë dhe stafi qësasë në Preshev, duke po aparasysh edhe kohën e nxehtë, mundin, sakrificat, edhe këty në një falemderim të veçantë, Allah ishtë përblet me të mira, dhe për në fond uroj dhe ndoj kënaqësi me gjithë ju dhe me familjen e Gani Jusufit, që Gani Jusufit ta gëzoj këtë shtëpi me fëmijët e tyre në lumturi e në harmoni familjare. Me lejonit përshëndes gjithë shqiptarët musliman anë kënd botës, që ju uroj festën e shenjtë, festën e Kurban Bajramit. Faleminderit. Dy vajzat e Ganis, Sania dhe Djaza, janë të gëzuar shumë të janë bërë me shtëpi të re dhe i pëlqen dhoma atyre. Jemi pra në familjen e Jusufit në fshatin Corotis, pra falë qendrës solidaritetit dhe avancimit, kjo familje tani është bërë me shtëpi të re dhe dy vajzat e Gani Jusufit janë këtu pranë meje, pra në dhomën e saj. Me mua është pra Sania dhe Djelza, pra cilët janë në dhomën e tyre. A i gëzu që ke hyjt ta shtëpi të re? Pa. A do të bish shoqë që ta këtu në shtëpi të re, në dhomë tonë dhe këtu që është rregullu dhoma jote? Pa. A po të pëlqen dhoma që të kanë rregullu? Pa. A i gëzu shumë që të ka bu shtë vjeri? E gëzosh. Falinder. Për shëndet të nëruar shukos, jemi këtu në familjen e Jusufit në fshatin Corotis, duke të falendruar pra qendrën solidaritetit dhe avancimit dhe gjithat të donatorët të jashtë që jetojnë pra dhe veprojnë në vendet evropiane, kanë ndihmuar pra dhe kanë mundësuar që familja Jusufit të gëzohet me të bëhet me shtëpi të re. Për familjen Jusufit këtu në fshatin Corotis, pra është janë dy festa, jemi pra në prag të festës së Kurban Bajramit dhe festa që kanë hyrë sot zyrtarisht në shtëpi të re. Me mua afër është pra zotëria pra Gani Jusufi, që është pra krye familjar i familjes Jusufi. Gani, më mund të thoni si për fillim me sa jeni të kënaqur pra që keni hyrë në shtëpi të re sot, pra fal QSA-s, pra ju jeni bërë edhe me shtëpi të re. Shumë mirë. I falemderoj këtë që më kanë ndihmu, edhe solidaritetin në falemderoj. Mendoj se tani më ndryshe do të jetë jeta ku keni jetuar në ato dhomë të ngushtë katërantar pra të familjes, do të jetë më ndryshe. Më ndryshe normalisht. Ta gëzoni pra me familjen. Faleminderit. Edhe urime festa Kurban Bajramit. Faleminderit. Qendra Solidaritetit dhe Avancimit bëri dhe shpërndarje mirënjohje për gjithë ata kontribues që kanë kontribuar për ndërtimin e shtëpisë së re të familjes Jusufi. Mirënjohje u dha dhe Radio Televizionit Aldi, që nga ana mediale ka përkrahë këtë projekt strehimi. Në vazhdim do të bëjmë shpërndarjen e mirënjohjeve që kemi përgatitur për kontribuesit në projektin strehimi. Ftoj të marë mirënjohjen depoja materialit ndërtimor Veda Ilber Zilfio. Ju përshëndas misafirët të gjithëve, dhe cilët ju veçanërisht shoqatën CA, cilë ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh, edhe ju urojmë zotri Ganiut, shtëpinë e re, edhe të gjithë vendaset edhe kontribus tjerë, përveç tjerëve që kanë marrë pjesë, zoti shpërbleft, edhe inshallah bën edhe kësa aksione tjera,
edhe pa marrë parasysh në cilin fshat bëhen këto, është e rastit edhe kemi mundësi të njerëz të cilë kanë aftësi dhe mundësi të japim kontributin e këteve, ndaj këteve njerëz të cilë kanë nevoj, edhe inshallah Zotin në të ardhmen bëhen donatorë më të vyshëm, më të jenë më të avansuar disa njerëz në cilë nuk kanë pas mundësi të marrin pjesë në këtë shtëpi, inshallah Zotin në të ardhmen do të rritët edhe numri i donatorëve tjerë të marrin pjesë në këso aksione. Zoti ju shpërblet të gjithëve, edhe ganiu të urojmë shtëpinë e re, edhe ju urojmë të gjithë festën e Kurban Bajramit të gjithë muslimanëve në trevën tonë. Faleminderit. Ftoj Orhan Hajrullahun nga zdrukthëria Venharit së Rrotisë që të marr me njëoj për kontributin e dhënë. Një minjohje të veçantë për mbështetjen mediale Radio Televizionit Aldi që na ka përkrahur nga fillimi i projektit. Vazhdojmë në shpërndarjen e mirënjohjeve për kompanitë që na kanë përkrahur në projekt, në realizimin e projektit Strehimi, si Shoqata Corotica nga Zvicra, Ndërmarja Keramika nga Corotica, Ndërmarja Zeniti Corotic, Lumi Samolic, Ndërmarja Erina nga fshati Norç, Salloni Mobiljeve Dekor Preshev, Elektroinstalues Limoni nga Bilaci, Zahir Salihu nga fshati Norç, Madrid dhe Abdyl Jusufi nga Presheva, Sadri Zymberi nga Corotica. Juftojmë në fund një koktej rasti që kemi përgatitur. Faleminderit të gjithëve dhe urime festa Kurban Bajramit. Qendra Solidariteti dhe Avancimit do vazhdoj mëtej që të implementoj projektin Strehimi, të gëzoj shumë familja që të bënë me shtëpi të re, të siguroj kulëm bikokë.